Atëherë, ka një vendim abuziv dhe të pandodhë ndonjëherë në 30 vite, që gjykata e shkallës parë në këtë rast, në kuadër të një verifikimi administrativ, kërkon ta kthej këtë verifikim administrativ në një gjyq themeli. Siç ka marrë një vendim abuziv një gjyqtare, neve kemi thënë me fakte dhe me prova dhe me indicie, kemi artikuluar edhe publikisht që kjo është bërë me urdhër politik. Kjo për të sqaruar se pse jemi në apel. Siç e thash, ligji nuk e parashikon që shqyrtimi administrativ të kthehet në një proces gjyqësor. Një gjyqtare, me siguri me problemet e veta, me hallet e veta, me vetingun që po i afrohet ditë pas dite, ka marrë një vendim në trysni të pushtetit, i cili shpreson që në këtë mënyrë të mbajë opozitën të varur dhe të mbajë demokratët me syt nga njëri tjetri, duke diskutuar çështjet e legitimitetit, që kush është Partia Demokratike, kush ka tagrat e përfaqësimit, kush do regjistrojë komisionerët dhe kandidatët në zgjedhje. Kjo është, siç e thash, ju kjo situatë që të regjistroheni? Atëherë. Po këmbgulte kjo pyetje, ligji ka sigurisht, ligji ka zgjidhje dhe për këtë. S'pari njërë parashikonte që ky vendim, pavarësisht se është në apel, duhet të regjistrohej dhe të pasqyrohej në regjistrin e partive politike. Gjë që e tham nuk ndodh me urdhër të qartë se kujt. Ligji gjithashtu parashikon që dhe ka patur raste të tjera që nëpërmjet një kërkese në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, partitë politike, të cilat nuk kanë patur mundësi që ndryshimet e rëndësishme ose ato faktet të cilat pasjellin pasoja në raport me regjistrimin zgjedhor, siç është kujt tanishmi, ti paraqesin drejt për drejt në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Dhe Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, pasi verifikon dokumentacionin që i paraqitet nga partia politike, mund vendosë regjistrimin në zgjedhje të partisë politike pavarësisht se nuk janë pasqyruar. Do të thënë KQZ në gjykatë. KQZ-ja nuk ka pse kthehet në gjykatë, nuk e ka bërë ndonjëherë dhe nuk e ja kemi kërkuar që ta bëj. KQZ-ja mundet kanë dorë që të bëjë në bazë të ligjit dhe ka bërë dhe në raste të tjera. Ka verifikuar ligjshmërinë dhe vërtetësinë e vendimeve gjyqësore që janë paraqitur në momentin e regjistrimit, qoftë për zgjedhje ose qoftë për një proces tjetër në cilin KQZ-ja ka dorë. Atëherë, ka patur raste, siç ka qenë rasti i zgjedhjeve të fundit lokale në vitin 2019, kur një subjekt, Bindje Demokratike në rastin konkret, ka patur një situatë shumë të ngjashme nga pikpama e procedurale dhe e regjistrimit me situatën në cilin i paraqitet Komisioni Qendror të Zgjedhjeve. Dhe ka tashmë një jurisprudencë të konsoliduar të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, e cila ka kaluar dhe testin e kolegjit zgjedhor dhe gjykatës kushtetuese më vonë, e cila është investuar në një moment të dytë, por ndër tjera edhe me këtë çështje. Dhe situata ka qenë krejtësisht analoge, pra kemi patur një subjekt i cili ka patur një vendim gjykate për regjistrim dhe të nesërmen e marrjes vendimit gjykatës, pra të marrjes zbardhur, po pa kaluar afati përfundimtar ankimor ndaj këtij vendimi dhe pa u regjistruar ky vendim në regjistrin e partive politike, ja ka paraqitur Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. Çfarë ka verifikuar atëri Komisioni Qendror i Zgjedhjeve? Ka verifikuar faktin që kemi të bëjmë me një vendim gjyqësor, i cili sankcionon qartë kush janë organet drejtuese të një partie politike dhe kush ka tagrat e përfaqësimit të partisë politike, dhe ka vlerësuar se plotësimi i elementit formal, pra i pasqyrimit të këtij vendimi në regjistrin e partive politike, nuk ishte aq i rëndësishëm në raport me interesin e subjektit për të garuar në zgjedhje me gjithë potencialin e vet. Dhe kur flasim me potencialin e vet, i referojmë siglës, i referojmë vulës, i referojmë organeve që kanë të drejtë që të paraqesin kandidatët ose figurat tjera, le të themi, të cilat garantojnë ose marrin pjesë në procesin zgjedhor. Është më qartë, por nga ana politike unë do të ndryja këtu. Ka një proces, sepse kur u regjistrua Bindja Demokratike nga KQZ-ja, Partia Demokratike ka mbajtur disa deklarata duke thënë se kjo është një ndërhyrje Edi Ramës për të copëzuar opozitën dhe për të mbështetur një pjesë të saj në zgjedhje në mënyrë që të ishte disa vota apo jo. Po. Kështu që juve do kërkoni tani mbështetjen e Edi Ramës për këtë çështje? Absolutisht jo. Se KQZ-ja ne e dimë që ka një mazhorancë të caktuar nga pusia në parlament. Edhe këtë do ta sqarojmë. Atëherë, në radhë të parë, problematikat që kanë ngritur Partia Demokratike në atë kohë kanë qenë krejtësisht të vërteta dhe kanë të bëjnë me një segment të opozitës e cila në atë kohë pranoi që të garante një proces tërësisht farsë, në një proces në cilin ka pat vendim politik nga opozita për të mos marrë pjesë. Të drejtë apo të gabuar, atë e gjykon koha dhe pasojat cilat i vinë prej atij vendimi demokratëve. Por nuk jemi këtu për diskutuar këtë pjesë. Problematika që ne kemi ngritur me ngulm ka qenë që në regjistrimin e këtij subjekti
afatet kohore për regjistrimin kanë qenë të mbyllura. Kjo ka qenë. Jo, nuk po flas për çfarë keni ngritur juve juridikisht në KQZ. Unë pyetja ime ishte politike. Politikisht, pra deklarata politike kemi patur një subjekt i cili pranoi që të ishte fasad e një procesi për të legitimuar farcën. Pra juve do të diskutohet për herë të parë. S'kemi kërkuar asnjëherë mbështetje politike të Edi Ramës. Neve kërkojmë vetëm nga institucionet të i referohen precedentit që ata vetë kanë krijuar.